Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Së fundmi dyshohet se Butrint Imerit dhe Don Xhonit kanë prishur raportet. Ata shihen se nuk e ndjekin më njëri tjetrin as në rrjetet sociale, përkatësisht në Instagram. Duket se këto aludime i ka komentuar edhe vetë Don Xhonit me anë të një postimi në Insta Story. Teksa shihet se ka shkruar, mos më rakosni shumë. Ndërkohë ka ardhur edhe një reagim nga Butrinti, teksa me një foto ku ka mbuluar fytyrën me duar sikur nuk do ta shohë ç'a shkruhet, thot okay. Nuk dihet se çfarë po ndodh mes djemve, por nuk do të surprizoheshim nëse e gjitha është një lojë dhe dyshja thjesht po bëjnë zhurmë para ndonjë projekti të përbashkët.